Një vit të shkon neshta po një person që në Zvicër, oj moca e Zvicrës, o boshimo, o shkordhota që pje shku njerëzve, mos këtë që s'pe di kush je, e di mirë kush je, po ruj se ku me dëgjërunina, mos thuj se kum dit, o pena. Çdo koment që e shkruan ti për qatë kontën e di kush je ti. O ti je, ishe besprim, ku me dënu Allahi, pse je i paftyrë, je i pamoralshëm, të naj kishe ti bre, ti ishe mocë e flliqt, asimini i vësrëshe. Po ruje se ko me dëgjirunina, mos thuj që kum dit. Mos thuj veç që kum dit. E di mirë kush je. Se që ta shumë merë këtë nësor, e di, a konti që ata konti, që atë shkrim toni, këtë i di sene. O mocë e zezë, o bre kudre. Ruje, veç po të kallzoj ruje, mos thuj të shomo. Po i na shkru ti, o kurvo. Se ti mos ki që bën. Njerëzit e mi s'munesh minon, o kudër, o raspi moshkër. O kuku për atë familje që ka kësi burrash raspi si ti. Të kish me dije. Veç ruje, veç po të kallzoj ruje. Rregull. Vazhdo, vazhdo. Veç kimi ro pishmën, mos thuj të shomo. Ala shpije të përshëndetë me këtë.